pam bashkë me shokët, nga ana e presidentit, për dispozicionin e tij si institucion për t'i harur në ndim zgjidhjes së kërkesave që kemi ne. Ju në një përfundim? Aktualisht nuk mbritëm në përfundim. Vetëm presidenti po ua sqarojmë edhe një herë që i mbajti shënim kërkesat tona dhe la të hapur shtegun e bizetimeve të tjera. Pse keni sinjale pozitive, do lëvizni nga greva apo do vazhdoni të qëndroni? Do të vazhdoj, greva jonë do të vazhdoj me të njëjtën vendosmëri, me të njëjtin përkushtim deri në zgjidhjen e atyre kërkesave që ne ja kemi bërë qartë zoti president. Gjatë takimit la afate? Jo, nuk u la afate. Gjatë takimit. Vetëm u thash edhe një herë që shtegu mbeti i hapur për bizetime, për vazhdimësinë e gjetjes së rrugëve të mundshme për ta zgjidhur problemin. Paktën kjo na lat kuptoi edhe në takimin me presidentin. Kërkuat presidenti për takim apo kërkuat ju? Jo, jo, jo. Kërkesën se kemi bërë ne, pavarësisht se ne kemi qenë predispozuar për 21 ditësh, i prisim takim autoritetet shqiptare, por siç ja thash dhe presidentit, po u them dhe juve këtu, që për herë të parë unë ndjem, si të thuash, nën përkujdesjen e autoritetit presidentit, për herë të parë se deri mbrëm ishim, që mendonim se ishim qytetarët braktisur të këtij vendi, dhe sot kuptuam se edhe ne pas kemi një president që në përfaqëson dhe mbetëm po thuaj se, të kënaqur në takimi me presidentin për predispozicionin i tregoj ai për zgjidhjen e problemeve që kemi. Problemi kërkesës për dëm shpërblim, çfarë parashtrua tjetër? Tani këto kërkesa, nuk është mirë të sqarojmë kështu, sepse është çështje më falë, është çështje e diskutimeve të mëtejshme. A duhet gjithmonë një përfaqësi tjetër që ju të futeshit në negociata me presidentin? Unë besoj se mundësia që u realizua është edhe ndikimi që kam pasur, Bashkimi Evropian, Ambasada e Shtetet Bashkuara të Amerikës, Presioni presidentit ka qenë, si thuash, faktor pozitiv për ta realizuar këtë takim që patëm. Zoti Lama, një pyetje. Tani e tuti, kush do ta bëjë ndërmjetësimin, ndërkombëtarët apo presidenti do të ulë juve në tavolinë me qeverinë? Aktualisht deri tani ka qenë ndërkombëtarët. Qose presidenti kërkon ti ka përzej ata si faktor interlokutor ndërmjet nesh dhe autoriteteve shqiptare, atëre le ta bëj këtë, Pra, ende presidenti nuk e ka marrë këtë rol. Nuk e di nga sot e tutje, kjo është pyetje që mund t'ja bëni presidentit, jo neve.